Spitali Rajonal i Shkodrës rrezikon të përballet me problemin e mungesave të mëdha në numrin e mjekëve. Mjekët dhe studentët e degës infermieri pas diplomimit largohen nga vendi për të punuar jashtë shtetit. Shtetet të fuqishme si Gjermania apo tashmë edhe Anglia ofrojnë vende pune dhe dita ditës bëjnë lehtësira në procesin e pranimit dhe pajisjen e shtetasve të huaj me kontratë pune. Kjo ka sjellur edhe rritjen me 20% në numrin e kërkuesve të degës infermieri. Shefi i departamentit të degës infermieri Emiliano Pietri thotë se nga janari i këtij vitit 97 studentë diplomuar kanë nënshkruar kontrata për të punuar jashtë. Duhet të theksojmë që nëse flasim me shifra konkrete, nga muaji janar i këtij viti, e pranë departamentit infermeri janë tërhequr rreth 97 programe studimi, gjatë cila përkthehet në 97 personel tashmë i përgatitur, i licencuar, i mbrojtur gjuha në cilin vend është vendi pritës dhe që kanë realizuar dhe kontratën paraprake të punës. Pra, këto 97 vet janë 97 të punësuar në vendin ku ato kanë aplikuar. Pietri tha se problematikë të madhe përbën largimi studenteve me rezultate të larta. Absolutisht, unë kam theksuar edhe më përpara, nëse ne jemi komod në lidhje me numrat, jemi komod në lidhje me atë çfarë ne bëjmë në përgatitjen e profesionistëve të ri, absolutisht kjo është një rrudhje, është një plakje e profesionistëve në mbar Shqipërinë, jo vetëm në Shkodër, sepse kjo nuk është fenomen lokal, nuk është i lokalizum, është një fenomen kombëtar. Mungesa të paktën aty në studentëve excelent kur ti don për me shku për me marr shërbimin, sepse këto studentë excelent, këto studentë të mirë kanë tendencë që të largohen nga Shqipëria. Dhe normalisht do t'i mungojnë ai shërbim, besoj shumë i mirë që ato duhet kishin dhënë për vendin e vet, për me dhënë një vendi tjetër. Nëse mjekët dhe studentët e diplomuar vazhdojnë të largohen nga vendi për të punuar jashtë shtetit, Spitali Rajonal Shkodër do të ketë mungesa të mëdha në numrin e mjekëve. Kjo e shoqëron gjithashtu edhe me probleme për nga ana profesionale.